Gjesti pranë në një parashut xhelozoniozi, ndërka që vjen zarfi i zi, dikush pritet të përjashtohet, çfarë po ndodh? Lajmi i parë vjen rreth një zarfi të zi që ka ardhur në shtëpinë e Big Brother VIP Albania. Kjo ka ardhur pas një përplasje që ka ndodhur brenda shtëpisë, por nëse do të përjashtohet dikush apo të gjithë do të shkojnë në televotjem nuk dihet. Debati i ashpër ka ndodhur mes Treshës, Rozana, Gerta dhe Gjesti, teksa këta të fundit janë edhe pretendentët kryesor për ta fituar këtë çmim. Tresha ka shpërthyer në fjalë nga më të rëndat, teksa nuk dihet nëse produksionit i është mbushur kupa dhe do t'i dërgojë të tre në nominim. Nga ana tjetër, Gjesti ka pranuar një parashut për është xhelozuar nga Jozi. Ai ka pranuar një tjetër parashut ku ka shprehur falënderimet e tij më të thella për mbështetjen dhe dashamirësinë që ka marrë nga të gjithë që i kanë qëndruar afër. Pasi ka marrë disa parashuta, veçanërisht ditën e fundit, Gjesti ka falënderuar me sinqeritet për mbështetjen e jashtëzakonshme, teksa duket se ai e ka kuptuar forcinë së fundmi që ka jashtë. Me një buzëqeshje i shpreu mirënjohjen për çdo parashut, ndjem të marrë në ndjekësit e tij duke theksuar se do të luftoj fort për çmimin e parë. Në këtë moment të qetë por edhe të emocionuar, Gjesti ka pyetur me humor: "Çfarë është kjo punë? Çfarë janë këto drona?" Ndërkohë që Jozi theksoi se menaxheri i Gjestit ishte ai që po i dërgonte parashutat. Gjesti nga ana tjetër e ktheu situatën në shaka, duke thënë se dronët që i dërgoheshin Jozit ishin nga halla e tij, që e kanë lënë këtë të fundit me gishtë në gojë. Jozi nga ana tjetër se fundmi është parë të jetë kundra Gjestit e kjo është parë nga fansat jashtë si një përpjekje për të siguruar një vend në finalen e madhe. Pasi Big Brother VIP theksoi se do të jenë vetëm 4 finalistët këtë vit dhe jo 5 edicionet e tjera.